ndore ka materialet e kryesis kuvendit. Realisht kemi vetëm një informat për një projekt ligj potencial, po nuk kemi ende projekt ligj i cili është miratuar qeverinë e Republikës Kosovës. Historia e çlirimit dhe krijimit shtetit Republikës Kosovës është historia partneritetit me bashkësinë ndërkombëtare. Ne duhet në mënyrë të vendosur të ruajmë partneritetin me bashkësinë ndërkombëtare.